Mos më mundojlo gjano zemër. Janë maskat për nesër. Jemi maskat për nesër. Nararirararara. Nesër në miting. Në miting të tërë nesër. Oke. Okay. E vetëmja mënyrë për të mbrojtë nga dushmani janë këto. A dhe kështu. Qështu dhe nuk duket. E mirë pas kokën. Ashtu. Ashtu. Mund tjetë e përdoru, nuk ka problem. Asë e problemi nuk ka. Ema problema, përvi putre e nema shansa. Ti vedhe një gomari tonë të dashur, si do ndje e gomari me një këshu? Gomari t'ja vejmë këshu se... Ti nuk je problem me frymarrjen. Ila. E ti edhe kundër policisë. Unë do merë, hajë! Atere. Në filmon t'i ku? Atere, e. Jo, ta, të shiko. Ideja është. Ideja është këtu që dhe nuk të njojnë. Në zalë erë kje depo i sjecit, paguem 2 roje, për momentin nuk ka asje. O nuk qëto, asje. S'ka uj, Tirana ka 2 mund pa uj. Ja, problemi është këtu. Që këto janë qëndrat të rëndësishme, vla. Sepse mund qkoj dykush atje me një... Shpëse me një tjetë, po një 5 kg far djathi. Ne naru zotimi, po, pas thane naru zotimi. E, imaginoni bajtë si shrandot me farën e djathit. E keni të gjuar farën e djathit. Më dhe... Pa jo? Shtu! Në qovë se ha farën djathit. Po dini që... Je, uhëm të hëndëm... Po të hasë farën djathit. Ja se kjo vajza ka fshon buzën. E ke patë, I'm a back man. I'm ka do na skip me ça do na i gjë. I'm a back man. Mjafton një lugë. Shizi, oni për shpego e nisësh. E më fjarë e njafi të alë. Elisa, se më gjmënde, me ndërte e fare djathë të frishën, guarnicion e lastiku. Nuk e kome rëtullu qelësi në banjo. Do më dhënë, po t'jeshi vishur me pantalona, me mbasje me ndërte, me geta, zirë njënë nga këto më se iqë fare. Ta kesh ripine. Kur ta bëgë shumë e liru ripin. I'm a skat man, që për të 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 mjafton diçka. Ne e mëse bërë me qesha nisi si prishët e rimeli i syve. Pra mjafton, jo 5 kile se ishë shumë, mjafton një kavanoz i vogën, mërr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 r
Tirada de... La praga. Era com o George Vega, que ensinou-se... John, se cabeça de burro. Oh, perdão de amada. Passimos de roia a tia da nugrinhoni. Goja 2015. Po, pa ku varse, i ke këput varse të njere. I ke këput varse, në mos e ka pështu. Një minuta, po me. Po. Një minuta. O, shefo, që bo më burë që më bo liga? I zekon, që i kishtin? E. Të tra shikon. Edhe. Të tra shikon, se të kam pas fiksin të vjenë. Ushka boni, lalta boni menja. O, zot, se më bërë në këtë vënd, o zot. Oke, nese. Qaj ka shenë të sun? I sekon, moment që e kërari në izdoj, moment që e kërari ke zonë, qaj note do më sfar? Jo, qfar note do? Pse i libri, pse i më libri. Kapi që këtë. Rapi, onë, mashku, nese. Një dit normal e mësimi. Edhe një mësu se e lona, e thotë. Apri librat e fizikës, e fizikje. I thot gjithë klasa zyshe, për sot nuk kemi fizikë. Nëre, nëse ma mytë! Të jo, gjan, gjan, gjan.
Gjanë, gjanë, shaka, demonstrimi se, demonstrimi. Ne, mushu me frymë, mushu me frymë. Okej, okay, bukur. I dole six pack zyrë si Bruce. Edhe, në në bukë. Është kjo që të kapë dhe turit edhe me ndërë të e këto. E punë pare gjithë më klasë, slavën për janë. Qa kishe, kishe fizikë, pës kishe librat me vete. Po marrë një mërë librat me vete më sa herë, ju këmë fonë mërë. Po sa zysha ka fizikë, gjej libri ku dushë. Oke. Më gjithë që i kam i nështë. Si bërë, fillo për eksperiment, shu hetë se u lajnë. Forca e ndjesës e hetë se u lajnë. Sa të kam jahë me vete, fizikë po, botojnë, shtypeni. Eta kishe, këndronë, si mi që ka mërë dhe qesha. A të qesha, so Kemi një bisedë që për një moment zysha atje vetë Lona me drejtoreshën e me prindë e gjithë qëranë i thotë që pak i shkulla flokët njërës, i thash dhe fazolet pasaj. Shoti, më shkulli, më sykë atje. Shkulli flokët. Me qëtë këna? Shumë të fatë e ke flogu, meru! Ama qka një freska tjetë madhe. Se një një të frynë, ha? O, hapa të qadrën t'i. Esh, ajo kjo nga, se që po frynë një flatë të tori. Flatë i të tori. Si ta jep nga brinjë t'a i. Hap, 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 hap. A i ta jep ke brinjë dhe do t'kesh banjo n'afer. Si oni njërë, në banjë mund oni njërë. Oni, apo ono s'ke pas një këshu probleme. Ka pas, ka pas. Njërë, po, po. Një, që i katë, oni e shkë. Ua, të herë me që i lejmë i zonë, e, ja, të fërë, një të përra. I ka u të mëra telefoni. Po mbi telefoni, po mbi telefoni. Dëgjoja vetëm dyrën që përblatë, ta përbë, përbë, përbë. Ono bëjmë shaka, ono. Ono bëjmë shaka, se ka gjeni nisa, e s'ke gjeni tipa, okej, hajtë, parja. Je, what's up? Okej. Në datën 4 shtator, kemi ardhur për përvjetorin e babaj, që bënte 13 vit, tarjes nga Ita. Ati, afër pran varit babaj, tash edhe varit stërgjushes, gjetëm një tjetër varë osur. Ka 2 muaj që ka vdekur. Heç mua bet mor, zoti mor, mua bet galatë. Ta mdi unë që shbe, në të drenovo. Krye plako, tha e ka, edhe krye plako, jëzot. Pëshë be, me të njërhoj me shtë vdekurve. Shko pyetë, në dhe, he. Pra, një këshu, shkoni ke kjo. Shpresa pikala që janë këtë që kanë këto, vu, vu, vu. Që në vizit ta lampa të kuzi, që ka ajo. Dhe sensor më që i shndrisi sy në natë. Ka ca kamra që filmoj dhe natë, dhe shë atë me leopat, i shndrisi sy si leopat. Oh, zot, na fali njërës, po, që të bëjmë? Kjo është Shqipëria, sa i me leopat. Jepi vas. I këni pato, night vision, që i kanë marincat. A shush. E shëgjërojt me muzikën e Pink Band. Tërëm, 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 tërëm. Hajte, hajte. Hajte se i ku kërët. Sile. Që i që jemi nëllë njësë për kërkoni për fëri. Ndiqë. Si macë e tegra natën. Hajte se i ku kërët plakë. Shkakoje, shkakoje. Ishi të bajnë kërët, lajë zëdanë, o zotri. Ka gjej një vënd aty, po urdhëra. Unë jam marrë në fushat, kam bërë fushat në Tiranë. Në të rion dhe jim, më më përbëzon të punën time që bëja. Në një mënyrë stepet, në një mënyrë më afrohet. Shikoj me shikoj. Jo, më themë shumë, shkri një plumë i presyt, prish ma gjithë dhe ta plumë këtë i këndon. Gjithë e nejtë negative, me do të japë në fund. Pa të këfare sot? Jo, do t'jam dhe sa të t'le sot. Të t'le vjetë atëherë. Po në e të kemë të po? Pa e më pa, më sotë. Qa? Qa? Po me të më të një. Lidhje. Jeta mojë që finë në këtë që në gjitha. Ja dhe vjetë. Po i qonë nga ditë, po të referoje i pashtitë vëtësit. Mere këtë, shikoj, kjo...
Plumbi shkrirë, qive ka shkrirë. Ma qive. Këte mere vajza. U, për ta përvarë se, kuptova. Mere i dhe dhe të ke vete. E dhe dhe. Uav, i mami. E një përda vajtje. Po, dole ma dhe posa anë dashni, gjysë ma tironës për ty më shkrirë surat. Meri këto. Ua, ku pas ke qësë. Ua, mi mami si dojnë që ka bana këtë. Ta që, u më të morë visë ka ambasada holandesa. Ta japin pashku fare, mi shpirti. Gino, rritu shpejt të kapë shkokën e fiku. Jo, Gino, kapin fikun e mollën e... Gino, pa hake fiku të njës, pa hajde. Ta që, këto, ade, ja qënë lalieri dhe lalieri jo, bim dashkën. Jo, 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 ma jetë më se nga taro gjera. Sot ajo, këtë sheqerin dhe orizin që ke këtu, po, dit dhe idhe, i futi si... I futi si tjesh në darkë. Një sekund. I futi si të priqë, edhe po sjetë me lalierin, e ki barku në ngrohë. Dit dhe idhe, i thot, në një kryzim, se janë bloku 4 rrugët. Te ishte një vjetori, te ishte një vjetori. Jo, ke 4 rrugët e shijakut. No, jo, jo, te ishte një vjetori, se ndoshta martohen këto dy dhe ma shtroj lalierin. Ta rregullo rrugën. Mere idhe atje ke... Ti kryzimi që tapen këto gjonat. Po jo, sheqer kogërmazi, rishke lalieri.